Herë një herë e përgjithmonë sistemi i kalbt i mykt i muslimanëve se duhet ai me shku në haxh nja dy ditë pa vdek. Të pike një herë e përgjithmonë poshtë ai sistemi i atij domaqinit i cili e din se në haxh edhe pse bëhet farz ai nuk asht nuk shkohet atje pse mu ka bo farz po shkohet atje kur unë ja qes shortin. E thot ai pra, e ku me shku? Pare kam, ama shpia gjalit. Shpi? Thot gjali pa martu, qika pa martu, reja pa ardhë hala, dora e zanme, nusja e zanme. Kurgjo prej altonit hala s'kam ble. Rebel. Me të vërtet rebel. Një haxh 3000 mark, një çistek tërkuz e bakri 3000 mark, shkon ai turki atje në midis të kapikul, në të asaj Kapali Çarshis, në Kapali Çarshi e le haxhin. E ble një litar të kalb të myk të bakrit, të cilën gratë ma as burrat nuk e shofin fare, edhe ajo nusja, të cilës ju ka vu ajo tërkuza në qafë, për dy javë edhe ajo për të cilën u ble edhe ajo bezdiset. Edhe ajo s'e don mo, kur t'i bëjë tri javë verri. Verri çohet prej gjumit sabale, edhe nusja e ka një llaf ama i ven marre, me thonë, po e verrën, verrës i ben ngu, e rre derën te verra, tonë ajo verra e nis muhabetin e nusja e vazhdon. Thot, aga baba, po më ven marre, unë e pak e re, po një llaf e kam, po e di që ti s'ma prish, ki gojën veshën vesh i shkreti. Se di shka ka mi dali hiq fare, thot. Që këtë çistekin a, a ka mundësi te zllatari me ma ndrru? Se shumë i gatë, se po munën, e shka me të ble be nuse, bilezik hallka po du. Hallka po du, ani te hallka, kap tërkuzën, 40 hallka mrena janë konta, u di i merr te zllatari. Se zllatari ai i mençur, ai thot, ai fol zllatarski, ai edhe fjalët i ka të altonit, nuk i ka veç dur të altonit, edhe fjalët i ka të altonit, thot, kja, 11 karat, po ti s'e ki ditë kur e ki marrë atje, kja altani ema, 21 karat, e pra këto 400 gram duhet për 40 gram mi ndru, kështu shkojnë punët, kur t'i boje di vetë nusja, ven kunata re, mas djali ditë martohet, thot, baba, s'ka mundësi me mi ndru këto si të saj nusës, shti shka po ven, se edhe unë jam reja jote, hajde bir, pin 4 në di, pin di një, Kështu shkrihet malli edhe njersa e xhahilit, kështu pakësohet pasuria e atij njeri çka bash mendon se ka diçka në kokë, a me të vërtetë në këto raste e ka kokën me byk mrenda e fije mende nuk ka. Edhe mas këtij ndëgjimi, edhe mas këtij elaborimi të thjeshtë në formën e spjegimit katunit, edhe mas këtij elaborimi kurgjo nuk ndrron fare, nuk ndrron fare kurgjo. Pse nuk ndrron? Nusja i ka në dorë punët. Ajo thotë, shti du qistek, tonë du bilezik, tonë du nja, tonë du një unaz, e ma s'mbrami ai bëhet çerek. Për n'veshme nuk rrihet. Kështu shkon pasuria e njerëzve të pamend. Kështu shkon pasuria e njerëzve euforik. Kështu shkon euforistat, kështu e kanë fundin.